Jemi rikthyer në vizionin e pas ditës, tashmë për të ndryshuar krejtësisht atmosferë, do të flasim për një temë që vitet e fundit vazhdon të jetë shumë aktuale, siç është krimi kompjuterik apo kibernetik, ashtu sikur se goxha ngjarje ka patur gjatë muajit të fundit në një përmbledhje na vjen pikërisht në një insert të shkëputur nga Departamenti i Informacionit në Vision Plus. Në një kohë që Shqipëria përballet me krime nga më të ndryshme kibernetike, ekspertët thonë se kuadri ligjor që përfshin këtë fushë është shumë i vjetër. Në një intervistë për Vision Plus, eksperti i lartë ndërkombëtar për sigurinë kibernetike Patrick O'Keefe thotë se në Shqipëri të dhënat personale dhe informacionet e klasifikuara janë në rrezik, dhe kjo për të vetmen e arsye se në vendin tonë nuk ka njerëz të cilët mund të identifikojnë këtë lloj shkeljesh. 12 years is a long time, especially in the IT sector. Kuadri ligjor në Shqipëri për sa i përket krimit kibernetik është shumë i vjetër. 12 vite është një kohë shumë e gjatë, sidomos në sektorin e IT-s. Edhe nëse do të kishit një ligj më të adoptuar në fushën e krimeve kibernetike, si për shembull 5 ose 2 vite, atëherë do të ishin të mbrojtur në këtë fushë. Por kjo nuk është e vetmja gjë që ju duhet. Duhen njerëz të cilët të ushtrojnë këto të drejta, ashtu si njerëzit në rrugë mbrohen nga policia duke mos lejuar kriminalet. Çfarë mund t'i bëni në hapësirën e webit? Edhe aty duhen njerëz të monitorojnë krimet që mund të bëhen. Si mundet që një oficer policie i mësuar me skenat klasike të krimit të mësohet me këtë lloj të ri krimi, sidomos në sektorin e IT-s? Kjo është një betejë. Eksperti O'Keefe shprehet se krimet kompjuterike, përveç se dëmtojnë njerëzit, ato mund të kthehen në rrezik dhe për turizmin, ndërsa institucionet duhet të rishojnë kuadrin ligjor para se të jetë vonë. Sigurisht që ky lloj krimi është një kërcënim jo vetëm për njerëzit e thjeshtë, por edhe për turizmin, e duke u zhvilluar më shumë kthehet në një krim i cili duhet të ndalojë më parë, pasi mund të jetë shumë vonë. Unë rekomandoj që Shqipëria ta pletrat dhe në këtë rast e kanë fjalën për ligjin. Ndonse kornizat ligjore ndryshon nga shteti në shtet, duhet të bëni kujdes me të dhënat personale, pasi ato bien prej krimit kibernetik. Standardet europiane kanë një bazë të gjerë ligjore, ndaj ato duhen parë dhe adoptuar në sistemin tuaj ligjor. Në dy operacionet të ndryshme, policia e Tiranës prangosi mbi 10 vajzat të cilat sipas autoriteteve ushtronin prostitucion online. Në të dyja rastet, gjykata liroi shumicën prej tyre, pasi për këtë lloj krimi mungon baza ligjore. Prej kohësh, policia e shtetit u bën thirrje qytetarëve të kenë kujdes për këtë lloj krimi. Të njëjtin apel bëri dhe koloneli Walter Rugner, ish drejtori mbrojtjes kibernetike në ushtrinë austriake, disa javë më parë gjatë vizitës së tij në Shqipëri. Në hapësirën kompjuterike nuk ka limite gjeografike apo kufi, kështu që çdo kush që është i lidhur me rrjetin është në rrezik, pasi mund të sulmohet nga këta kriminal online. Në Europë krimi kibernetik është një problem shumë i madh për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, njëkohësisht edhe për Shqipërinë. Në këtë kontekst, vendi juaj duhet të adoptojë disa ligje, të cilat janë në Bashkimin Evropian, siç është Konventa Evropiane e Krimit Kibernetik. Në Kodin Penal Shqiptar nuk parashikohen disa 10 vepra penale të Konventës Evropiane, e cila veç të gjitha llojeve të krimit kompjuterik, lejon dhe ekstradimin për disa nga shkeljet. Ishte ky materiali ku ndër të tjera ne dëgjuam edhe intervistën e dy ekspertëve të huaj dhe ndërkohë tashmë do të kalojmë në një tjetër intervistë që gazetari ynë Ania Lezi ka realizuar pikërisht për këtë temë dhe këtë herë kemi të intervistuar specialistin e krimit kompjuterik në policinë e Tiranës, zotin Artan Dashi. E ndjekim. Pak ditë më parë, policia e shtetit ka dalë në një konferencë për mediat në lidhje me krimin kibernetik që rrezikon shqiptarët. Ky ishte thjesht një mesazh për të pasur kujdes apo ka vërtet rrezik nga ky lloj krimi? Atëherë atë parë duhet ju përshëndes juve dhe teleshikuesit tuaj. Është disa të herë që sektori krimit kompjuterik dhe seksioni krimit kompjuterik në drejtorin policisë Tiranë jep intervista në median tuaj për krimet kompjuterike. Është për të theksuar që ka kjo periudhë kohë, sidomos 6 muajori i dytë i vitit 2017, ka pasur një problematikë të madhe, një numër ngjarjesh të madhe në fushën e krimit kompjuterike, të cilat ka qenë mashtrimi kompjuterike online apo dhe me karta bankare, si në Tiranë, në Durrës, po edhe në qytetin e Sarandës. Ky njoftim për media është bërë për të paralajmëruar gjithë teleshikuesit, gjithë përdorusit e kartave apo internetit që të bëjnë kujdes me veprimet online dhe me veprimet në ATM të kryera
në pika të ndryshme të Tiranës. Kur të tërë gjësë është alarmante, por duhet të kemë kujdes se ka persona të shtetas të uaj, të cilët kanë sosifikuar pajisje të quhet raskime nga ana jonë, të cilat i vendosin në atë mëtë, si do mos në atë mëtë e bankave qëndrore, në brënda unazës së vogël të Tiranës, por edhe në kombinat, në atë mëtë e bankat të nivelin 2, duke vendosë këtë aparatur edhe të vendosë të vëndi ku futet karta, po edhe të pjesën si për me atë mëtë ku me anë të kamerë marim pinin e kartave. Këto të dëna të cilat të ruar në këto aparatura, në një kartë të vogël SIM kartë, 32 giga, i dhe në pas në kartat të tjera të klonuara dhe shiten internet dhe përdore në shtetet të dyshme si në Amerikë, Indi e tjera. Në të shkuarën, policia shtetit ka goditur grupe shqiptare që kryenin krime kibernetike si brenda dhe jashtë vendit. Ndërkohë së fundi, policia ka arrestuar shtetas të huaj që kanë tentuar të vjedhin bankomatet në Shqipëri, duke klonuar kartat e kreditit të qytetarëve. Hajtutët e huaj vinë në Shqipëri sepse jemi një vend më pak i mbrojtur sa i përket krimit kibernetik, apo kjo është një arsye më shumë për të humbur gjumët e keqbërësve? Atëherë, shtetas shqiptar që ka kryer veprime në fushën e krimit kompjuterik nuk ka deri tani të evidentuar në shtete të ndryshme. Kurse shtetas tuaj që kanë kryer aktivitet kriminal në fushën e krimit kompjuterik në vendin tonë, po, ka dhe janë disa shtetas bullgar, të cilët duhet të sjell në vëmendje para 5 vjetësh që kapën një grup bullgar, por dhe arrestimi fundit datës 24 shtator 2017, ku arrestoi një shtetas bullgar në një afër 21 dhjetori në kuptimin e atë moment, i cili ishte duke hequr aparaturën skime, ishte një shtetas bullgar 25 vjeç, por edhe disa ato më të tjera si në Durrës nga ky person, po edhe grupi tjetër që ishte u kap nga kolegët tanë në Saran. Ta shtetas vjen në Shqipëri në radhë parë për të shfrytzuar gjëra si kur vin për turist. E para, dhe hyrja gjatë saj kohë ka qenë më e lirë, korrik, gusht i ka qenë periuda që është goditur dhe fillimi shtatorit. Vinë si turist, e para. E dyta, vinë në Shqipëri se kanë vinë pa viza. E treta, vinë në Shqipëri me avion apo me makinë, por nuk rinë në Tiranë, rinë në qytetë, në rrethina dhe Tiranës dhe goditë e bëjnë Tiranë, sa vendosin aparaturës skimier dhe më pas e lënë atë i sekador dhe eqin dhe marrin këto të dhëna dhe largohen. Do të thënë, problemi kryesor është te bashkëpunimi jon me SSRF, të rojet civile, të cilët monitorojnë këto ATM me anë të kamerave. Në moment që rasti i parë që ne bashkëpunuam, na njoftuan në kohë, morë masa u kapur flagrancë. ATM tona janë të gjitha me kamera, dhe të gjitha këto kamerat, banga dhe shoqëtet e rrojës sigurisë fizike të këtyre ATM-ve, këtyre bankave, kanë sallë operative. Dhe fare mirë, mund të njoftojnë në moment në kohë, kur e shikoj që një person ri atje 5 minuta diçka bën ATM, duke vendosur aparaturë, atë do të njoftojnë edhe në kohë që ne të marrim masat. Çfarë kujdesi duhet bëjnë qytetarët përpara se të shkojnë të tërheqin legët me kartën e tyre në një bankomat? Çfarë do të shohin? Atë radhë pa duhet të shikojnë nëse te vendi ku vendoset, ku futet karta, do të shikojnë që mos ka ndonjë pajisje shtesë me ngjyrë të parafërt me atë, nëse është jeshile, do të jetë jeshile apo ngri, do të jetë dhe, e cila nga një sy i thjesht nuk dallohet. Dhe sipër patjetër do ketë sipër ATM-s në pjesën e për të parë te tastiera ku futet pini kartës do të jetë një karta, një mini kamera për të parë të pin. Do të shikojnë nëse ka njerëz afër tyre që për të ruajtur pinin e kartës. Do të jetë kujdesur në çdo kohë në mënyrën e përdorimit dhe vendet ku e përdorin apo me praktikat online, me rezervimin online që bëjmë për blerje të ndryshme online, qoftë edhe bileta avione apo edhe blerje të ndryshme online, ku japi të dhëna e kartës dhe këto të dhëna persona që i marrin i shesin e personat të tjerë dhe këto të dhëna kej përdore nga personat të dytë apo të tretë. Pra, përdorimi i teknologjisë,
Përdorimi i kartave online ka sjell dhe në anën e negative të ngjarjeve të këtij përdorimit nga persona hakera që në këtë rast të këtyre të dhënave. Ka pasur shqiptarë që kanë blerë karta online me të mbushura pra me lekë dhe i kanë shfrytzuar ato për të bërë blerje online dhe janë evidentuar nëpërmjet rrjeteve të sofistikuara ato. Po ka shqiptarë që kanë përdorur, kanë rënë për këtë ka qenë një grup që u godit para 2 vjetësh në qytet e Kavajës, që ishin 7 persona. Ishte dhe një ngjarje tjetër që kemi të dokumentuar që një person në qytet shqiptar ka përdorur këto karta të planuara të dhënë nga shteti gjithmonë nga shteti tuaj, Bullgar apo Ballkanas. Ka qenë një rast që personi me sa diun është akoma shqiptar, është akoma në Burg, cili bënde shkarkimin e të dhënave nga karta për persona të tjerë, të cilin merrte edhe një përqindje të këtyre. Këto karta është e mira që mos të shkarkohen këtu, por që e vetë personin në post nuk ka asnjë rreziku. Thjesht vetëm mos të jepen online të dhënat e gjithë kartës. Jo, nuk ka risk kur shkon të blej në përqindje tregtare, nuk ka risk klonimit të kartës, nuk ka ndonjë problem. Po faqet cilat janë më pak të sigurta, si mund ta dallojnë shqiptarët? Cilat faqe? Faqet ku shkojnë për të bërë një blerje online. Ka elemente sigurie që duhet të shikojnë? Atëherë. Të falenderoj për pyetjen e parë, se ka faqe për gjoja shitje makinash, faqe. Po kjo është më e përhapur, gjoja shitje makina dhe në këto moment futen hakerat. Nëse një makinë e zëm Range Rover, nuk e di, ka një blerë 40-50 mijë euro në Angli apo Gjermani, ai hakeri futet në mes dhe thotë që ta shes për 8-10 mijë euro, ta sjell aty dhe gjen një shpinë që nuk është vërtet i sakt. Pra është gjithmonë, po këta përdorin edhe gjoja adresat kompanisë, po janë të gjithët grupë që merren me këtë problem. Do të faqet, ka faqe më shumë janë për dhe probleme makina ashto, të cilat janë shtetit. Ka pasur mashtrime të tilla, kallëzime nga qytetarët? Po, ka pasur. Ideja është nuk mund të shesi një makinë, një që është nga Gjermania, rrinë në Itali, makina është në Hollandë, dhe parat kalojnë nga Anglia. Si mund të... Këto janë dyshime që do të inicia që duhet të shikoj gjithkush. Nëse flasim italian, do të çojmë bankë italian. Që ose flasin Gjerman, do të qoj bankë Gjermane, jo tani me bankë me shtetet të ndryshme. Apo, çmimi e shumë i ullët me atët të tregut. Dhe shqiptarët bëzoj që po maj makinë të lirë, të mirë edhe bjenë viktime kësaj. Ta sjetë në Shqipërinë, të dhe, t'ja dhe i numër falso, i numër të kompanisë që ja kjo është transportit edhe. Logaritë e rjetëve sociale kanë qenë shpesh në fokusin e hackersve për të akuar, mund të themi kështu. A vazhdon më ky lloj krimi të jetë në mes apo përveç shtimit të filtrave nga vetë faqet shqiptarët janë ndërgjegjësuar me sigurinë online? Atëherë është problematike për zyrën tonë hapja adresa e falso e Facebook dhe Instagram dhe keq përdorimi këtyre adresa falso ndaj personave të tjerë. Raste ka pothuajse për dy nga 3 apo 4 5 raste që denoncojnë. Në radhë parë shumica këtyre kanë shkuar drejt prokurisë së gjyqësor për vlerësim apo për ndjekje të mëtejshme, për hetime të mëtejshme dhe nga ana jone janë bërë dhe raportime pranë Facebook-ut apo Instagram-it për mbylljen e adresave apo fotove apo qoftë edhe YouTube-it për video jo të denja për personat saktuar. Vjedhja adresash vazhdojnë të ketë? Po dhe ka, edhe sot ka në 2 raste për vjedhja adresash. Qfar këshillash do jepni qytetarëve për të qenë më të sigur sa i përket krimit kompjuterik në tërsi? Internetit tani po bëhet pak u fi si në shpërndarje, po dhe në shpejtësi. Të gjithë do të adeptojnë me yrjet me të rejat, por shumë pak duhet të mendojmë për anën negative të përdorimit të tyre. Ne mundohemi çdo ditë të qëndrojmë sa më afër njerëzve, por bashkëpunimi me ta, si në shkollat e nënvjeçare, si në shkollat e mesme,
apo dhe universitetet për IT që ndalin, duke bashkëpunuar për të ndërgjegjësuar njerëzit që mos të hapin adresa. Po futen njerëz në burg për përndjekje, po futen njerëz në burg për hapi adresa shpallëso. Tani dashur miq, ka përfunduar transmetimin edhe për ditën e sotme. Do të ndahemi këtu për të riparë nesër në orën 17:50 në ekranin e Vision Plus. Ndahemi me një falënderim për dy sponsora general të Visionit të pasdites, Laboratori Mjekësor Intermedica dhe Qendra Multifunksionale New Generation. Do të jemi nesër në të njëjtën orë, ju vërtet qëndroni me programacionin në vazhdim të ekranit të Vision Plus, pas pak edicioni informativ. Shihemi nesër.